إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تندروار تلشيكوس تندروار أجروس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لس الله نبلت وشيشم چه أذك الديت تأجريمت تبرانوي برينيش Ashtu si ku që lusë Allahun edhe ditët e kaluara ti ketë pranuar dhe në këto pak ditë të mbetura të na jep mundësin që të amnestohemi prej zjarit të gjehenemit pasi që Allahu i plotfuqishëm ka falje çdo ditë për agjëruesit dhe çdo kush ka mundësin që të jetë fatlum gjatë ditëve të agjërimit që në njërën prej tyre të jetë prej të falëve tek Allahu i plotfuqishëm. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, siç keni parë dhe keni dëgjuar edhe kohëve më parë, muaji i Ramazanit është një shkollë e madhe ku besimtarët kanë mundësi të stolisen me format të ndryshme të edukimit të shpirtit, të cilat do të jenë në dobin e ti në vazhdimësi gjatë tër vitit. Pra, edhe solidariteti që është pjesë përbërse e konditave islame në përgjësi në jetën e përditshme të muslimanit, keni vërejtur se në Ramazan edhe me prioritet solidariteti është në piedestal të lartë që kërkohet nga besimtari të jetë i vëmendshëm për hallin e vëllezërve të tij besimtar. Sikur që dini hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose për cilin flet Aisha gruaja e tij kur thotë se i dërguari Allahut ishte fisnik, ishte bujar gjatë tër kohës, por më fisniku dhe më bujari ishte gjatë muajit Ramazan. Dhe në kuadër të kësaj bujarie dhe fisnikrie, mund të themi me përgjithësi se Allahu i plotfuqishëm dëshiron nga robrit e tij që pikrisht gjatë Ramazanit të vënë në spikam anën e tyre solidare me njerëzit e tjerë, me besimtarët tjerë që do të ishin në gjendje më të ndryshme me nevojën më të veçanta në këtë rast me të varfurit. Pra edhe tema jon sot me ka të bëjë me zekatul fitrin, sadakatul fitrin, këto dy terminologji që janë të njohshme sa i përket një rituali të caktuar që lidhet drejt për drejt me muajin agjërimit, muajin e Ramazanit. Si që dini hadithi që është i njoftur si hadithi i Gjibrilit, ku Gjibrili erdi, si që thët vetë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, në pranit të sahabëve që tua mësoj atyre fen, a i erdi me disa pytje për të cilave ju përgjigj pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe pytjet kishin të banë me qëfar është islami, qëfar është imani, dhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam u përgjigj me kushtet 5 kushtet e islamit dhe 6 kushtet e imanit. Pastaj pyetja e tretë radhës ishte çka është ihsani, pra çka është ajo që ne duhet t'i themi me domos për kushtimi maksimal në kryerjen e obligimeve ndaj Allahut xhalla xjalaluhu, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet kësaj pyetje të cilën jam miraton Xhibril alaihi salam kur i thotë
se ihsani është en ta'bud Allaha ka enneke tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ta adhurosh Allahun sikur ti je duke e pa Allahun. Nëse ti nuk je në gjendje me shisa tua ta shohish Allahun, e plotësisht ta kesh parasysh se Allahu është ai që të sheh ty. Me domos ne jemi njerëz që përkundër përkushtimit ton gjatë këtij muaji të shenjtë ka mundësi që të na shpëtojnë gabime të vogla inshallah jo të mëdha që padashjen ton të dalin nga ne dhe ne brengosim pse pikërisht gjatë këtij muaji të mëshirës ndodhin këto gjëra. Por megjithatë ne jemi njerëz që gabojmë, ne jemi njerëz që kemi nevojë për faljen e Allahut të plotfuqishëm. Allahu ka lënë një mundësi shumë efikase që agjerusi gabimet e tij të vogla të ketë mundësi ti shlyej, të ketë mundësi ta fitoj faljen Allahu xhalla xhelaluhu përmes një rituali që Allahu u obligon në një mënyrë besimtarve që kanë mundësi materiale të solidarizohen, sidomos për ditën e Bajramit, me ata që janë të nevojshëm. Pra, ta nxjerrin zekatul fitrin, ose sadakatul fitrin, ose fitrat, qysh i themi ne. Dhe në këtë mënyrë, ka mundësi që përpos anës humane, përpos solidaritetit që është prej të njëjtën kohë, të shlyej edhe mëkatet e tij, lëshimet e tij eventuale gjatë agjerimit, në mënyrë që para Allahut të plotfuqishëm, ditën e gjykimit të del sa më i kompletuar, sa më me ihsan ta ketë bërë agjerimin dhe ta ketë kaluar dhe shfrytzuar muajin e begative. Për këtë arsye, transmeton Ibni Abasi, hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë se farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakat el fitri tuhratan lissaimi min el lagwi wal rafath. E ka obligu i dërguari i Allahut, pra si lëgjëvënës sallallahu alaihi wasallam, i cili la yantiqu anil hawa, i cili nuk flet nga hamendja, por in huwa illa wahyun yuha, gjithë atë që e flet është shpallje që i shpallet. Pra ka obliguar i dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, nxjerrjen e zakatul fitrit, një sasi të caktuar të ushqimit, tuhratan lis-saimi min al-lagwi war-rafath, pra që agjeruesi të pastrohet prej gjërave të kota. Ka mundësi që të mos ketë bën ndoshta mëkate, po ka mundësi që të mos e ketë shfrytzuar maksimalisht kohën e faljes, ditët e shtrejta të besimtarit gjatë Ramazanit që duhet shfrytëzohen. Po ka mundësi edhe të ketë përdor fjalë jo adekuate që nuk i takojnë agjerusit dhe ka mundësi pra ato gabime eventuale të shlyej përmes zakatul fitrit. Pra, i cili pra e paska në shenjestër, që shë përmend në raditje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, faljen e besimtarit prej gabimeve që ka bo, po dhe tjetra është u ato ameten lil mesakin dhe të njëjtën kohë të jetë ushqim për njerëzit e varfër, njerëzit e nevojshëm që ditën e bajramit ndoshta nuk e presin me aq gëzim për shkak të gjendjes së tyre të rëndë sociale, për shkak të dallimit në shoqëri nga varfëria. Faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbulatun, në vazhdim thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e jep para namazit, është fjala para namazit të bajramit, ajo është zakati i pranuar, pra e ka dhënë në kohën e vet të duhur. Wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, ndërsa ai që vonohet dhe e jep pas namazit të bajramit, ajo më nuk e ka vlerën e zakatul fitrit, po do të jetë një lëmosh, një sadaka e rëndëndë si çdo herë tjetër. Hadithi është i vërtetë, transmeton Ebu Daudi dhe Ibn Majah. Në hadithin tjetër Ibn Omeri radiallahu anhuma transmeton se i dërguari Allahut ka obligu zakatul fitrin për çdo rob dhe të lirë, për fëmijë dhe të rritur.
ka obliguar një sa, një tas, ta quajmë, një mas, masët të cilën e kanë përdorë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është nxjerr në ushqim. Hadithi po ashtu është i sakt transmetojnë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Dhe aty përmendet e njëjta shprehje, ndoshta mund të themi se nuk kemi raste tjera që përmendet një shprehje që me vonë në shëriat do tjetë e njëfshme, fjala farada e ka obligu dhe fjala e ujgjebe që e kanë kuptimin se e ka ligjësu në formën e lartë që do tjetë vajib, do tjetë obligim. Pra, nuk kemi ndoshta raste tjera që është përmend në ndonjë hadith tjetër për ndonjë kondit tjetër se është farz apo është vajib këto shprehje që me këtë terminologji do tjenë të njëshme tek dietarët tek më vonë. Për këtë arsye, edhe dietarët më shumë ndajnë mendimin se kjo është një ritual që është obligim për besimtarët të vegjël dhe të mdhenjë, burra e gra, ata që kanë agjeru dhe ata që nuk kanë agjeru, i Zoti i shtëpisë është i obliguar që për ta të nxjerrë zekatul fitrin në kuota të caktuara, në masa të caktuara që janë të njohshme për besimtarët. Ata që kanë dilema dhe kanë nevoja të njoftohen përmëgjërsisht se nga sa duhet të jepen dhe ku duhet të jepen, sigurisht se kanë mundësi që përmes imamëve të xhamive dhe institucione relevante të Bashkisë Islame dhe GTU të marrin informatat më të hollësishme se ku dhe sa mund të japin. Rëndësishme është që të mos shkojmë në faltore ditën e bajramit pa e dhënë zekatul fitrin, për shkak se është një rast i mirë që ne t'i falim vetes përmes zekatul fitrit mëkatet e lëshuara gjatë Ramazanit dhe në këtë mënyrë të dalim sa më të kompletuar me agjerim dhe ibadet të përsosur, të pranuar tek Allahu i plotfuqishëm. Lusë Allahun që edhe këtë ditë agjerimit ta pranoj prej nesh dhe të jemi prej atyre që fitojmë amnestin e ti. O, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.